Të nderuar teleshikues së mirëmbrëma. Në orët e fundit, policia e shtetit, ashtu siç ka filluar të ndodhë rëndom, ka shpallur një mega operacion. Kjo ngjarje na detyroi të devijojmë misionin për disa minuta, duke shtuar, duke u marrë me këtë problematikë që duket që është e rëndësishme. Në mega operacion, policia ka arrestuar shefin e komisariatit Laçit, si e ka eme në ashtan se shumë komisar, i ndalojnë dhe këta tani dhe Meta ka mbi eme. Dritan Metaj. Po. Policia ka arrestuar shefin e komisariatit Laçit, Dritan Metaj, nësa personat e dyshuara si bosët e grupit kriminal, nuk ndodhen fare në Shqipëri. Pra janë në drejtim të paditur, dhe gjithsesi policia, për qim brenda, i ka prerë fletareset e tyre. Për diskutuar për këtë operacion të orëve të fundit, unë jam në studio me dy bashkëpunëtor të më të ngushtë të emisionit, Artan Hoxha, gazetar investigativ, dhe Neritan Siamini, analist. Më mbrëma, faleminderit. Filloj me njerë, policia e shtetit, zoti Hoxha, publikoi sot të dhëna nga operacioni i koduar Flak në Det. Ti të nashpjegosht edhe që do me thënë Flak në Det, të kryer në disa qytetet vendit në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Çfarë është operacioni zhvilluar nga policia? Kush janë personat e arrestuar? Ja dhe deti aty, i ke gjitha për para. Kjo është pamja që është realizuar në datën 15 gusht të këtij viti. Është një operacion në det të hapur, i cili është kryer nga ajri dhe nga deti. Është një operacion ndërkombëtar. Po, se kuptova, ka ndodhur 15 gusht, atje ka ndodhur policia. Ta shpjegoj. Operacioni që vazhdon dhe sot. Ajo që është bërë sot, është vijimi i është vazhdon i 15 gusht. Ah, që ta kuptoj populli. 15 gusht. Po me qëse 15 gusht ka qenë, ke pasur shumë kohë pushimesh, ka kaluar pa shumë zhurmë kjo histori. Është një operacion ndërkombëtar, i cili e ka patur zona fillën nga DEA amerikane. Në operacion janë përfshirë në ndjekje direkt në atë ditë, pra në mbrëmjen e 15 gushtit dhe ka vazhduar edhe nesër në 16 gusht. Nga ajri kanë qenë helikopterët e Frontexit dhe të Guardia di Financës. Në det kanë qenë mjetet lundruse të Guardia di Financës dhe të policisë kufitare shqiptare. Dhe kanë ndjekur të paktën deri tani dim që kanë qenë 3 mjetet lundruse. Bëhet fjalë për një velier, e cila në të cilën u thonin dy shtetas Ukrainës, bëhet fjalë për Kiril Ponomarenko dhe Konstantin Bjellon. Ta kishin ardhur nga Turqia, kishin shkuar në drejtim të Malit Zi dhe ishin duke u kthyer në duke kaluar në brigjet shqiptare. Kanë qenë në largësinë 12 milje nga bregu i Durrësit. Ndërkohë, nga bregdeti i Shqipërisë në drejtim të tyre është nisur janë nisur 2 mjete lundruese, ka qenë një mjet gomone me përmasa të mëdha, shumë e shpejtë. Dhe mbas së saj është nisur edhe një mjet tjetër, po ashtu gomone me përmasa pak më të vogla. Operacioni ka qenë në gjurmim nga, tash duke qenë një operacion shumë i madh, me përmasa të tilla, Shqipëria nuk i ka në fakt mjetet për të kryer lëvizje të tilla. Dhe çka ka ndodhur? Policia shqiptare është shëftuar dhe ka përdorur forca speciale Renea për të shkuar në një lokal në lagunën e Patokut, një lokal shumë i bukur atje. Lokal i cili është pronë të afërme të familjes të Gzimçelës. Pra Renea ka goditur në tokë, në det ka qenë Frontexi, Guardia di Financa... Pra, edhe të uajt, edhe të uajt, po. Kush është Gzim Çela? Gzim Çela është një personaj shumë i vjetër i botës, do të shpjegoj pak më vonë. Dhe kanë shkuar për të manual me vetë. Ka një... Për të ndëhyrë nga toka. Ideja është që të godit... Kush është Gzim Çela? Baza... Për drejtori policisë. Është një foto e vjetër. Gzim Çela është foto e vjetër. Shumë e vjetër. Gzim Çela sot është 56 vjeç. Ka pamje e fundit që mbaj mend unë. Ose është drejtori i policisë ky? E viti 2003. Jo, drejtori i policisë është tjetër ai, mos gabuar. Po, okay. Meta. Është me pak flokë të rënda. Tani, mos i ka vënë se tani vendosin. Gzim Çela më mbaj mend me një foto tjetër të vjetër që e ka pas zier që nga kohë. Pra flas, unë flas për ngjarjet e fundit viteve, ky është shefi i komisariatit drejtan. Shefi i komisariatit që nga ky, ëh? Po, ky është shefi i komisariatit. Po, po Gzim Çelën në vendos mirë kishte. Tani, qëllimi i operacionit në atë kohë ka qenë të goditej baza në tokë dhe të goditej lënda narkotike në det. Lënda narkotike, çfarë lënde kryesisht merrin këta? Tani, kjo është e veçanta kësaj historie. Në operacion e sipër,
Shtetasit Ukrainës kam parë ndjekjen që u bëj nga ajri dhe nga deti, kur jam bindur që nuk kanë mundësi të shkojnë as drejtim Alizi, as në drejtim të kanalit Otrantos, ata kanë vendosur ta djegin mjetin dhe kanë djegur, a e Veljerës e kushtushme, po. Ata i kanë vënë zjarrin Veljerës dhe kanë hipën e i barkë vogël shpëtimi. Bashkë me Veljerën është djegur dhe sasia e lëndës narkotike. Që ishte? Tani. Kokaina, po? Në operacion, më shtënë që po bëj një shkëmbim një sasie kokaine me një sasi kanabis. Dhe qëllimi i operacionit ka qenë që të kapet edhe për bashkë me kanabis do kishte edhe sasi parash, sasi e madhe parash. Pra që të kapej edhe lënda narkotike, njëkohësisht të kapeshin dhe parat. Tani çfarë ndodh? Ukrainasit e dogjin Veljerën. Dhe bashkë me të është digur edhe lënda narkotike. Gjatë operacionit kërkimit që ka bërë policia më brapa, ka gjetur vetëm 23 kg në det. Pjesa tjetër nuk u gjet. Ndërkohë, gomonja tjetër u kap. Në gomonën tjetër u kap një nga skafisët, ai sa mbaje mundu nga më të vjetri, ai ka punuar Shqipëri, Turqi, vetë nga je ka marrë veshën gomonet e Shqipërisë për 48 orë, e çonin kanabisin në brigjet e Turqisë. Pastaj ka punuar Alicante, Marok, kur ne patëm moratoriumin e skafeve, nëse e mbani mend, ka punuar nga Maroku që furnizonte Spanjën. Dhe i quaj Besnik Brokeri, por emrin e vërtetë ka Besnik Brokaj. Që në skafisët e vjetër, 51 vjeç. A i shkapur aty. Ndërkohë, dy personat kryesorë të këtij operacion, edhe në atë kohë u kap një shef policie, Arlind Ismail Lukaj. Ai u kap bashkë me një 10.000 euro mos gaboj makinë në datën 16 gusht kjo. Domethënë në këtë operacion thotë ti arrestojnë vetëm njerëz të. Kanë dhe policia ajullit se smut, jo vetëm njerëz të policisë, po është dhe policia brenda. Qërt. Tani, policia do të kam edhe pyetje këtu, po. Tani, çfarë ndodhi? Dy personat kryesorë të operacionit, pra dy kokat kryesorë të këtij operacioni, ishin Gzim Çela, i cili edhe një herë tjetër Gzimi është ky gjendzorëm. Nuk arrit kapi dot. Ky është Gzimi. Po, dhe tjetri ishte Arben, Arbenda Lipi. Arbenda Lipi është më tepër si të mund si ekziston si fantazm, si ka pasur. Si po. Është nga Vlora, ke dëgjuar nga të historitë e mbashme të kanabisit vjetrat. Po. Një nivel, nëse ne kemi folur për vitet e tjera për Habilajt, Habilajt kanë qenë thjesht korrier para Arbenda Lipi. Dalipi ka qenë më i madh thotë. Jo më i madh. Është shumë i madh. Tani në rastin konkret ylli, vinte pyetja, pse ky operacion kishte se shiko, të futet DEA, Frontexi, Guardia de Financa, ylli nuk futen për 28 kg kanabis, se nuk bën as lekë të karburantit. Nuk po them dietat e trupave. Çka ka ndodhur në atë? Cili ishte nga informacionet që kemi mundur të mbledhim deri tani, rezulton që bëj fjalë për një sasi heroine prej 2.5 tonësh. Atëra do vinte ajo në Shqipëri? Po. Ajo ishte duke ardhur nga Turqia, nga Turqia heroin vjen. Po po. Pra, në shkëmbim të prej kanabis. Vetë fjalë për heroin. Heroin 2.5 tonë. Nuk është gjetur lënda narkotike. Tani dyshimet janë që lënda narkotike ose ka humbur bashkë me mitin e tretë lundrus, pra është larguar dhe nuk është kapur, ku dyshohet që ka qenë personazh i njohur me Nofkën Kapelja, pra Arbenda Lipi, i cili nuk është kapur, ose është djegur bashkë me Veljerën. Është djegur bashkë me. Por ajo që dyshohet më tepër të djegur me Veljerën është sasia e kanabis. Sepse që të shkëmbesh kok për kok 2.5 ton heroin është shumë. Është jashtëzakonisht shumë që ta shkëmbesh me kanabis, sepse kanabis zë një vëllim shumë të madh për të transportuar. Zakonisht mjetet tona për deri sa herë çonin kanabis në Turqi, minimumi kishin 1 ton, maksimumi ka qenë 2 ton. Për 48 orë ato e zbarkonin, më pak nuk ja vlente e barra Qiranë, sepse është një distancë e gjatë për të përshkuar dhe është një risk i gjatë për të bërë. Plus që duhet të bëje dy ndalesa në ishujt grek dhe ke parasysh që kaloni në ylli një hapësirë detare që janë dy vende në konflikt me njëra tjetrën. Është Greqia, që të ndiej sa bish i kuq, dhe pastaj Turqia nga krau tjetër, dhe ata ja dilnin dhe ta çonin atje. Domethënë është grup shumë i fuqishëm. Tani nuk është një grup ylli. Janë disa. Janë të paktën tre grupe deri tani. Është grupi Vlorës, që është Arbenda Lipa, që është shkapur, është i grupi Gzim Çeles apo i Fushkuqes, që është një grup me aktivitet që mbanton që nga fundi i viteve 90. Dhe grupi i tretë është i grupi Durrësit, i cili më tepër mund të jetë marrë me grumbullimin e lëndës narkotike të kanabis. Pra, kemi minimalisht tre grupe që kanë operuar në një kombinim të tillë. Pra, njëra ka sjell heroinën, tjetri ka mbledhur kanabisin, tjetri ka garantuar infrastrukturën dhe lidhjet dhe zbarkimin, dhe në fund, gjatë këtij operacioni, edhe pse kishte një mbështetje kaq të madhe nga deti, nga ajri dhe nga toka, thash u gjet Veljerja e djegur, u gjet gomone, një gomone e boshatisur, u gjet vetëm 23 kg kanabis dhe mos gaboj janë kapur diku te 45.000 euro në tokë tek restoranti që shkoi Renea. Pastaj kshu armatime këtu në Shqipëri nuk përbën ndonjë veçantë.
Tani, si ishte kjo operacion që u bën në 15-16 gusht, pati një vim. Në atë kohë u zbulua vetëm ish oficeri policisë Arlind Ismail Lukaj dhe ai u arrestua. Veprimi sotëm është bërë mbas janë lëshuar 3 urdhra arresti të reja, të cilët nuk kanë qenë në rastin e parë, dhe në të 3 urdhra arrestet e sotëm, pra kanë qenë, sot kanë dalë urdhra arresti për Gzim Çelën, për cilin s'ka patur në datën 15-16, por është ka për nipi i tij në lokal. Urdhra arresti tjetër është për Benda Lipin, i cili është verifikuar që ka qenë njeriu i përfshirë në atë transport, dhe nuk është kapur, është dukur bashkë me ngarkesën e heroinës, dhe i treti është Roland Guza nga Durrësi. Të tre këta janë shpallur urdhër arresti, por nuk është bërë mundur kapja tyre. Ndërkohë është kapur shefi i komisariatit të Kurbinit, Dritan Metaj, i cili akuzohet si njëri që ka bashkëpunuar me këtë rrjet kriminal, ka dhënë informacion, i ka mbajtur në korrent për lëvizje të policisë dhe ka garantuar paprakshmërinë e tyre në zonën, sepse zona e fushkuqjes mbulohet nga komisariati i Kurbinit. Pra, operacioni i sotëm në fakt është janë bërë, është tentuar në Vlorë, është tentuar në Durrës sot, pra kanë qenë forca speciale në Vlorë, në Durrës, në Kurbin, pam dhe pamit pak para se të hynë mision, që ishte rrethuar vila e Gzim Çelës në Fushkuqe, dhe nga 4 persona që duhet ishte arrestuar sot, është kapur vetëm njëri, por me aq si informacion se unë kam arritur në bledh, gjatë sa i kohë, pra që nga gushti, as Gzim Çela, as Arbenda Lipi nuk kanë qenë në Shqipëri. Dhe janë dy personazhe, sëmos Arbenda Lipi është shumë i vështirë, nuk mbaj mend në rast që ai mund të jetë kapur. Kurse Gzim Çela është një personazh që ka një histori të gjatë me ligjin në Shqipëri, është një njerëz që mbaj mend një rast ka qenë është akuzuar edhe për shoqërues si ish shoqërues i kryeministrit të majt në atë kohë. Mbaj mend kemi bërë një proces me të, proces deri në proces gjyqësor. Fillimisht ky është akuzuar nga drejtësia italiane për shfrytëzim prostitucioni në kuadër të organizatave kriminale, trafik, lëndësh narkotike, dhe aty bëj fjalë për vrasjen e dy karabinierëve italian. Gjatë gjykimit, pra ai grupi që ka patur kryetere për bëj nga 14 shqiptar, 4 shtetas italian dhe ka qenë dhe një ukrainës. Në atë kohë, gjykata italiane kishte shpallur në kërkim, pra drejtësia italiane, ky është bërë mundur që të arrestohet në Shqipëri, në atë kohë. Vendimi i erdhi nga Italia, ai ka qenë i dënuar mos gabojnë vitin 2003 me 11 vite burg, por arriti mbasi u dënua në Shqipëri, u konvertua dënimi që ardhi nga Italia, u dënua në Shqipëri dhe pastaj arriti ta binte gjykatën se ky vuante nga një sëmundje e pashurueshme, pakurueshme, bëi fjalë për një tumor. Dhe për këtë shkak, gjykata vendosi ta lironte. Dhe ky mbasi doli nga burgu, u arratis. Po, nuk u kam më. Në Shqipëri u arrestua në vitin 2006, është kapur në Turqi, po për trafik lëndës. Pra, trafik. Zoti Hoxha ju duhet të kenë, po. Është shumë e rëndësishme kjo pjesa, se nuk ka dalë, ndaj thash është një ka ky është një personazh me historik gjatë. Në 2006, ky është dënuar nga drejtësia turke me 6 vjet burg për trafik të heroinës. Ka dalë nga burgu në zgaboj në shtator të vitit 2012 në Turqie. Dhe Turqia e ka sjell në Rinas. Sa po ka në Rinas e ka arrestuar drejtësia shqiptare. Po llogaritë të dënimit të italistëve që i iku herën e parë. Po. Nuk e di në çfarë rrethanash doli dhe sërish doli. Në qeshorin e vitit 2014, operacioni i famshëm i qeshorit që u bën Lazarat, para se të bëhej goditë e Lazarat, nëse kujtoni, ka qenë një pamje e ministrit brendshëm në atë kohë Sajmir Tahiri me forca të Renea mbrapa me maska dhe aty ishin kapur ca fuqi, ca lënd kimike që përdoreshin për përzierje, për përpunimin e kokainës. Okej. Okay. Pra, ky është një personazh edhe emrin që ja kanë vënë baroni i drogës nuk e ka vënë se ka dhe një. Pra, me çfarë përshkruani ju kemi të bëjmë? Ky është një personazh që i ka shfutuar, është përballur me personazhet më të rëndësishëm këtu janë shumë të fuqishëm. Nga grupet më të fuqishme që kanë historik, dy grupe me histori të gjatë. Të vjetër, pra kanë të paktën 25 vjet në pra ju nënvizuat dhe lidhjet e tyre të hershme Yli, të vjetra dhe të reja me policinë. Gzim Çela, sepse është ndaluar shefi policisë. Ylli Gzim Çela ka qenë efektiv i forcave speciale, ka qenë punës policie vet.
Vetë Gzim Çela ka qenë punës policia. Qartë. Pra Gzim Çela është dënuar në Itali, është dënuar në Turqi, është dënuar në Shqipëri. Është ka bërë luftë gjithkohës në to. Në Shqipëri është dënuar pasi pasi ka qenë te grupe speciale. Po sigurisht. Pa, edhe në Shqipëri doli pra se vuante nga thash nga tumori. Tani në 2014 bëhet një operacion tjetër, po me ndihmën edhe të agjencisë tuaj zbatimit të ligjit. Dhe çfarë ndodhi? U kap një sasi për 7 kg kokainë që vinte nga Kosova në drejtim Shqipërisë. A ishte korrieri, që po transportonte kokainën nga laboratori që ndodhej në Kosovë, drejt laboratori që ndodhej në Fushkuqe. Laboratori ka qenë atko në ambientet e vilës që kishte Gzim Çela. Në Kosovë u kap kimisi, a ishte një, ajo ju vu një novka tere, Valentina Amosgaboj Tufina kishte emrin, po ju vu novka tezja kokainës, sepse ishte ajo që bënte procesin. Në Shqipëri, gjatë kontrolit që bënë banesën e Gzim Çelës, u gjet heroin, mos gabojnë, 18 kg, 150 kg kanabis, u gjetën një 500 litra të një lënde kimike që përdoret për kokainën, dhe po ashtu u gjet një 20 bidon aceton. Pra, u gjetën gjithë elementet e një laboratori të kokainës. Në atë kohë akuzua se kishte shkruar një rjet, i cili niste nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Turqi, në Kosovë, dhe kishte laborator në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe ata përdorin linjën e vjetër ballkanike për kryesisht ku ka qenë specializuar për trafikun e heroinës. Dhe gjatë rrugës është futur tek kokaina. Pra, dhe nga 2014 ajulli, kur është bërë kjo operacion i famshëm, pra kur godit laboratori, u godit dhe në Kosovë dhe këtu, Gzim Çela nuk u shkapur kurrë. Aktualisht është dënuar me 18 vjet burg. Pra, gjatë kohës ishte në kërkim, ai ka vazhduar aktivitetin e vet. Pra, gjatë kësaj kohe, është vazhdimisht që ky është në kërkim. Unë, sa kam patur informacion, di që ky ka ardhur në Shqipëri, ka qenë i përfshirë në fushata elektorale, ka patur më mënd një vaki, e ka ndruar jetë një njëri afërt i ti, ka qenë prezent aty dhe ka patur shumë personazhe aty. Dhe ky, në pjesë më të madhe të kohës, ka qëndruar në kryeqytet, në një nga lagjet e kryeqytetit. Por thash, është njëri me shumë lidhje të forta, dhe prandaj ka qenë vështirë të kapet, edhe në rastin konkret, edhe në rastin që ka bërë Frontexi vetë me guardinë. Shefi policisë nuk kanë arritur dot ta kap. Kush është? Shefi policisë, shikoj. Ndaluar se këtu kemi të ndaluar vetëm të zotrin. Sot po, sot është kapur vetëm sepse ata kanë ikur. Është dekonspiruar operacioni apo kanë qenë jashtë ata? Jo, nuk shikoj, me këtë historik që të bëron të Gzim Çelës, mbylli. Nuk ka burrë të arrestoj ti. Gzim Çela nuk është në ata tipa që mund ta kapësh kollaj. Thash, Gzim Çela është përballur me, nuk ka lënë në mes dhe, vetëm andej nga Afrika nuk është dënuar. Se çfarë ka Evropë dhe Azi, ai ka morur punë. Por nuk është një personazh më kapet lehtë. Thash, ka lidhje shumë të fuqishme. Dhe gjatë kësaj kohe. Çfarë do të thonë lidhje shumë të fuqishme? Ja, lidhje të fuqishme do thotë. Shtetin. Pra ka korruptuar, se shiko, se ky term lidhje të fuqishme keq kuptohet. Pra ai është njëri që korrupton policinë. Dhe fuqishëm me shtetin, po. Pra. Më lart se policia. Pra në Shqipëri policia nuk do ta arrestojë. Po, nëse më vure, vesh gjatë asaj që po shtjellimi tim, thash, ka marr pjesë në fushata elektorale. U ka dhënë forcave politike para, mjete motorrike, deri dhe makina të binduara, dhe ka mbështetur edhe në atëherë kjo është. Dhe në vota. Pra, sepse çka the, un po ndëgjoja. Në Turqi u kap, u dënua 6 vjet, bëri 6 vjet. Po. E larguan dhe nga territori i tyre ta sollën Rinas. Po, e kapën. Pra, nuk është kaq i rrezikshëm për ta kapur, se ka kap Turqia, ka kap. Në Shqipëri ai nuk kapet, që mos krijojmë mite, nuk kapet sepse ne kemi kapur. Nuk duan ta kapin. Jo, ne kemi kapur ja dy herë. Po na ka dalë. Dhe ata që e kanë kapur. Por shumë kam një pyetje. Nëse ai tani është e qartë që ai nuk ka qenë i smur me tumor. Çka ka ndodhur me mjekun që ka lëshuar? Asnjë gjë. Çka ka ndodhur me gjykatësit? Çka ka ndodhur prokurorët? Pra, pati një hetim i cili u çoi asku. Dakor. Pra, nga 2003 deri sot ai ka për të kuptuar tamam. Ai ka qenë me sëmundje, pra nga 2003 deri sot me atë kartel mjekësor që i kanë bërë. Duhet të dhëgur disa herë. Po ai duhet të kishte bërë disa herë, për fat mirë ai jeton edhe por gjatë kësaj kohe, jo vetëm që jeton, ka bërë ka vojtur burgun, ka dalë nga burgu, ka vazhduar aktivitetin, ka arritur në këto përmasa që është sot. Sot edhe një gjë tjetër që ka bërë Spaku. Pra Spaku i ka kërkuar policisë njëkohësisht të ndihmojë edhe për lokalizimin dhe sekuestrimin e të gjitha pronave dhe pasurive të këtij grupi persona, sepse ata mendojnë që këto prona janë siguruar dhe asete, po ashtu janë siguruar për shkak të financimeve që vijnë nga trafiku ndërkombëtar i lëndëve narkotike. Do të shtoj një detaj hylli, në vitin 2002, kur ishte vënë emri baroni i drogës, ne atëherë kishim dosjen italiane. Dhe ajo që na tërheqte më shumë në atë kohë ishte fakti që ishin vrarë dy karabinierë italian, por më mbrapa doli që
nuk u provua që e kishte bërë. Po natë kohë kjo ishte akuza kryesore. Dhe ndërkohë ishte dënuar për trafik të prostitucionit. Por me qenë se ti mban titullin e gazetës, nuk e merrte te titulli se prostitucioni është fjalë gjatë. Bosi prostitucionit. Edhe tham, ça ti vëm emrin dhe ju vu baroni i drogës. Se ishte merrte, ishte më pak batuta. Por natë kohë ai dënimi nuk e kishte për drogën. Ai drogën e vnisi nga aty edhe mbrapa dhe sot ai i ka ngelur ai emër. Por në botën e nënveshme është nga emrat më të njohur në Shqipëri me një gjatësi thash të paktën 25 vite. Dubai, ndoshta në Dubai është ky tani apo jo? Me njëjë nuk besoj që ti në Dubai, nuk është ata që ikën në Dubai, por pjesë më të madhe ai ka pjesë më të madhe të kosa ka qenë Shqipëri. Mund të jetë këtu në Tiranë. Nuk e di, edhe ylli nuk është kollaj thashë jetë kapësh persona të tjerë. Tani kalojmë te komisari, se i shket vetëm komisari. Tani komisari u kap tani. Komisari po përdor. Me gjithë mega operacion që thot policia, doli te drejtori siç e peti dhe u kap komisari ky. Një komisar tjetër ka qenë kapur më përpara, po në këtë për këtë ngjarje thua ti, që në Gusht, Ismail Luka. Domethënë ish oficer. Është mbledhur një komisar tjetër. Një tjetër ka për grupin e Shkodrës i rëndësishëm që kishte qenë Yli. Olsi. Nuk ka trap. Pra, po ndosht duket që policia është pjesë organike e krimit në Shqipëri. Krimi... Sepse bie 1, 2, 3, 4, pasaj është më një si janë më ngjarje të veçuara këto zoti Osha. Krimi organizuar dhe policia janë të dyja po përdor një term që përdorim në jargon, ne, janë kafshë territori. Të dyja palët synojnë të kontrollojnë territori. Kur ato janë, kur ato nuk merren vesh, ka luftë. Policia lufton me krimin dhe ne kemi pa ngjarje. Kur ka gjetësi, do thotë që ata janë marrë vesh. Ça do thotë janë marrë vesh? Janë marrë vesh sa është tarifa që do paguhet dhe çfarë garancie jepet për mos prekjen e tyre. Adiona. Pra, është fare thjesht, kjo është s'është e panjohur. Por ajo që do të themo në rastin konkret, unë besoj që në gjithë aktivitetin e ti, nëse do të dokumentohe grupi personave që kanë, mund të kenë korruptuar ose të kenë kryuar lidhje, të kenë shantazhuar, të kenë kërcënuar, apo të kenë bler, personajës si këta që të përmënda sot, pra atere do të ishte një numër shumë i madh dhe në nivele edhe më të larta se ky. Por gjithsesi besoj spaku është në hetime sipër dhe ata do ta nxjerrin deri ku shkon implikimi, se gjithë problemi është që prokuroria apo dhe vetë policia mund të ketë informacione, mund të di që ata kanë informacione shumë të rëndësishme se kaq, por ende nuk i kanë provuar, sepse duhet i provosh. Fakti që shefi i policisë nuk ka ikur, por është kapur, do të thotë që nuk e kanë njoftuar që të ikë. Nuk ka patur aty dekonspirim dhe policia për këtë e ka bërë detyrën. Sigurisht që me këtë rast policia po i jep një shans vetes të pastrojë vetë, të pastrohet nga këta procese. Vetë pastrohet duhet. Dhe po jo, dhe po çon një mesazh tek të tjerët që kushdo përfshihet në këtë aktivitet, pasojat do të jenë to që po ndodhin njerëzve që deri tani nuk prekeshin. Pra këta njerëz nuk kanë qenë prekur. Por mos thonë që një pjesë e tyre financohej që ata të vijeshin drejtues policie në zonat caktuara të Shqipërisë. Një grup i këtij niveli që merret me trafik në 3 kontinente, financon dhe kërkon që në këtë zonë të vi shef komisariati ose shef krimesh një person i cili u jep atyre garanci. Dhe ata në shkëmbin çfarë bëjnë? Përveç se të ofrojnë pagesë, ata të ofrojnë mbështetjen fushatë elektorale e yllit. Ata në atë territor bën teje të rrezikshëm. Dhe ata janë një potencial aty që të prishin gjithë sistemin, sepse thash ajo që na tregon rasti që unë po i referohem sot, se thash një pjesë e mirë e medjave nga që janë dhe të rinj dhe gjejnë çka ka Google-i dhe këtej. Nuk e din historikun. Qartë. Çka ka përpara ai. Por ky është një rast tipik që tregon se cili është fenomeni dhe çfarë pasojë sjell krimi organizuar ku arrin nëpër masa, kur ai fillon që tek fushatat elektorale dhe përfundon deri te korruptimi i zyrtarëve të drejtësisë, se ti bëre një pyetje, çka ka ndodhur se ti me mjekët se ka qenë komision? Me mjekët, me prokurorin apo me gjyqtarin që mund të ketë firmosur lirimin e këtij nga burgu për shkak të arsyeve shëndetësore. Si gjë s'ka ndodhur. E di të thotë që të diagnostikosh dikë me tumor, se dikush mund të shtire dhe mund sajo një smundje koti. Dhe që më thënë diagnostikosh me tumor, dhe më thënë që me tumor ti ke gjithmonë një fakt, një grafia, një skaner e diçka. Është një provë... Pra, ti ke njerës që pa pasur asnjë gjë të tillë, disa njerës, disa institucione, i futa jo, disa institucione, nga këto i së para kuptojnë. Përta një krimi jenë në e tempo, unë kam një pyetje të posaqme për të rëndësishme për ty. Jemi vetëm 3-4 minuta dhe fillojmë pjesën tjetër. Me njerë, jemi në moment dhe fund dhe duhen konkluzion.
Tani, kriminelet kanë ikur kapot. Dhe shefi policisë është kapur. Një vend thellësisht i korruptuar dhe i inkriminuar. Një konkluzion për të shtuar diçka më shumë, se ne vazhdimisht e themi këtë. Duhet ta theksoj që fakti që është arrestuar një drejtues policie është gjë e mirë. Sa do që ne mund të jemi cinik, sa do që mund të themi mund përdoret për show, është gjë e mirë, sepse në mos gjë tjetër, thjesht do t'i japi pak frikë policëve të tjerë që deri sot kanë menduar që mund të bashkëpunosh me krimin dhe krimin se lë thon askush dhe nuk do ta zgjidhë fare. Kështu që të pak ne shpresojmë se raste të tilla që kapen dhe hetohen, ndoshta do krijojnë ato që quhet një far frenimi. Sepse fakti është që këtu policia ose shteti dhe krimi janë shkrirë. Unë di vetëm një gjë. Po të marr një rast konkret. Amant Josifi. Do të sa më shkurt. Vetëm një sekond. Shkurt fare, Amant Josifi. E kërkonte Spanja. Policia spanjolla. Ai ishte në Dubai, ku janë të gjithë kriminaletan. Policia spanjolle vajti e mori e ka çuar në Spanjë. Pra, një shtet që do të luftojë krimin, e bën atë. Po e lufton krimin. Kur është çuar në Spanjë? Tani ka 2-3 javë që është kapur, është ekstraduar, e ka marrë Spanja. Ka filluar procesi. Mund ta ketë kërkuar dhe ai miratimin, se varet si në gjendje është procesi aty. Nuk ka rëndsi, nuk ka rëndsi. Italia ka kapur në Dubai gjithë. Pra, Italia vetëm një ka marrë. Shtet, dakord. Rafaelo. Mi më dakord, nuk ka rëndsi. Pra shtetet America, shtetet që duhet të lufton krimin luftojnë. Ne jemi në këtë gjendje të krimit sepse shteti nuk e lufton krimin. Për të mos thonë që shteti dhe krimi janë bërë një. Të gjitha ngjarjet në veri të Shqipërisë, sidomos në veri të Shqipërisë, tregojnë që policitë, drejtuesit e policive lokale janë bashkëpunëtorë të bandave kriminale lokale. Dhe kjo gjë është diçka që do prodhoi vetëm krim. Unë kam thënë disa herë, po e them prap. Krimi është bërë aktiviteti kryesor ekonomik në Shqipëri. Që do thotë, pushteti i madh i krimit është aq i madh sa ti e deg ekonomike që nuk ka problem fare të korruptoj prokuror, gjykatës edhe politikën, sepse politika ka gjithmonë nevojë për muskujt edhe për paratë e krimit. Por nuk di në një vend tjetër ku krimi të jetë aktivitet kryesor ekonomik. Shqipëria fatkeqësisht sot është një vend i rrallë në botë. As Kolumbia nuk e ka krimin aktivitetin e vet park. As Afganistani. Shqipëria sot ka aktivitetin e par. Po të shikosh gjithë ndërtimin, po të shikosh lojët e fatit, po të shikosh gjithë aktivitetet, ti e kupton që është Shqipria, parja që vjen nga krimi, ajo që atere, shqiptare, sepse po të shikohet të dhënat Dubai, po të dhën, po të shikohet dhënat ekonomisë shqiptare, ti kupton që vetëm ndërtimi mban ekonominë shqiptare. Atëre, të nderuar të shikues, media spanjolle kanë njoftuar që policia spanjolle e ka kapur dhe ka bërë marrëveshje për vajtjen. Ju lutem, nuk ka rëndësi tani kjo një detaj, e diskutojmë në tjetër. Minutat, zoti Hoxha, minutat që ne përdorëm ishin të domosdoshme për arsyet që situam më lartë për ngjarjen e tanishme, ishte një proces, siç e shpjegoi zoti Hoxha, dhe kemi të bëjmë me banda të vjetra që veprojnë në tre kontinente, me njerëz shumë të rrezikshëm, të cilët nuk është se janë kapur nga policia. Atëherë ne tani do të futim fare shkurt publicitet, dhe pse ra kalojmë me një panel shumë interesant. Dy diskutuesit e mi shtohet Arlind Qeori, pedagog kryetar i Lëvizje Bashkë, dhe Ervin Goci, pedagog aktivist. Në studion 2 do të kemë Rigec Gjemollarin, drejtor ekzekutiv i qendrës qytetare, për të folur për një problem shumë të rëndësishëm, pse ra në greminë arsimi shqiptar. Është një proces gati 30 e ca vjeçar. Fare shkurt publicitet, rikthehemi me të ftuarit dhe me panelin.